Mira protestues vazhdojnë të qëndrojnë në sheshin taksim të Stambolit në ditën e 11 të demonstrateve kundër Recep Tayyip Erdogan. Ndërkohë, kryeministri i Turqisë ka paralajmëruar se durimi i tij po i vjen fundi, ndërsa i ka krahasuar të trazira me përpjekjet ushtarake para 6 vjetëve për të arrëzuar atë. Erdogan tha se ardhmja e tij në pushtet do të përcaktohet në kutitë e votimit e jo në rrugët e Turqisë. Policia ka përdorur gaz lociellës dhe ujë me presion për të shpërndar protestuesit antiqeveritar nga sheshi kryeqytetit turk Ankara. Një protestë e nisur kundër planit të zhvillimit urban dhe një pjesë të gjelbër të Stambollit, lëvizja në Turqi është shëndruar në një manifestim të vërtetë antiqeveritar, pasi e dhunat e pruar policore revoltoi protestuesit në ditën e parë të trazirave. 4 persona, 3 protestues dhe një oficer policie janë vrarë dhe më shumë se 5000 të tjerë janë plagosur që kur nisën protestat. Në një deklaratë të dilën, shefja e politikës së jashtme në BE, Catherine Ashton, bëri thirrje për nevojën e përmbajtjes nga të dyja palët. Angazhimi i hapur dhe i qëndrueshëm i autoriteteve është thelbësor për përforcimin e demokracisë, ndërtimin e besimit dhe shmangin e përshkallëzimit të dhunës, theksonte Ashton në deklaratën e vet.